Qytetarët kanë besim të ulët për 3 gjykatat në Shkodër atë të rrethit të apelit dhe gjykatën administrative. Në një kohë kur vettingu është në kulmin e tij dhe një pjesë e madhe e kërëve të gjykatave janë shkarkuar, këto rezultate vijnë pas pyetësorëve që ka realizuar organizata People in Focus, e cila në përfundim bëri edhe një raport monitorimi. Drejtoria ekzekutive Armelia Barçi e People in Focus tregoi për problematikat në 3 gjykatat e Shkodrës që kanë të bëjnë edhe me mungesën e informacionit. Disa nga problemat më kryesore të cilat ka hasur ky raport është informacioni, aksesi në informacion. Ne mendojmë që gjykata duhet të ofrojnë më shumë informacion nëpërmjet kanaleve të ndryshme alternative, siç janë website-i, e-maili, apo edhe këndi informativ, telefoni e tjerë, në mënyrë që të ulin sa më shumë kostot dhe kohën që duhet qytetarët për të marrë shërbimet pranë këtyre gjykatave. Është parë që besimi i qytetarëve në sistemin gjyqësor në tërësi është i ulët, rreth 3% e këtij kampioni kanë besim të plot në sistemin e drejtësisht dhe 49% e këti kampioni kanë pak ose as pak besim në sistemin e drejtësis. Perceptimi në lidhje me sistemin gjyqësor vjen nga klima e përgjithshme ndër vite e cila është krijuar në Shqipëri. Qëllimi kryesor i projektit është përmirësimi e performancës së stafit administrativ dhe përmirësimi i ofrimit të shërbimeve karshi qytetarve në gjykata. Një prej konsulenteve të organizatës People in Focus, Alket Blaci, tregoi për metodologjinë e përdorur, teksa tha ka dhe rrisi në pyetësorët e realizuar me qytetarët që kërkojnë shërbime në dyert e gjykatave të Shkodrës. Ka padur një kushtrirje nga janari 2018 deri në mars të 2019. Këto instrumente janë që nga intervistat me titularët e institucioneve, pyetësorë me punojësit e institucioneve për kace në çdo gjykatë në rrethin e Shkodrës. Po gjithashtu është bërë dhe pyetësor me qytetarët të cilët kanë marrë shërbimet pranë kësaj gjykate. Një instrument tjetër i përdorur është edhe një metodë relativisht moderne që cila nuk para është përdorur në Shqipëri, vlerësi misterios ose mystery shopper. Në fund të raportit të monitorimit të bërë nga organizata People in Focus në 3 gjykatat e Shkodrës, janë lënë disa rekomandime për të përmirësuar dhënien e informacionit dhe shfaqjen në këndet informative, përmirësimin e faqes të internetit, e-maileve, shërbimin telefonik, por edhe disa pika të tjera të rëndësishme.